me këtë karrocë viziton vende të ndryshme. Kjo pasi tash e 11 vite, Endrit Januzaj nga Deçani nuk mund të lëviz. Unë, mas që kom përfundu u gjimnazin, kom pas një problem shëndetësor në Bosnjë Kryqëzore edhe vendosë homo për unë Zagreb. Po, fatkesisht ka pas të leoshe në prejim që unë e voni kom ditë edhe ka viti 2013, kom fillu me pas një problem pak me ECE. Vitin 2015 nisa me pas pak ma shumë problem, edhe vazhdoj problemi me shku të përkesu ECE. Kesh qenë që pasoje e vita u vendosë të gabim, mu ka dosh me imi hek mas 10 vjetë, përshka që ato kanë bloku një nervë që e ka bloku levizin që qërkullon langit në tru, atëherë mas që kom hek, gjendja ka njës mu lecu, po endë nuk ka pas diçka efekt pozitiv shumë. Faza më e vështire këti rrugtimi, për të ishte dalja jashtë shtëpis. Mirë po, pas një kohë a i gjeti mbështetje të madhe nga banorët e vendit ku jeton. Kur më ka po një ështu të ecë, njëherë kam qenë mirë, mas një kohë më kam po të hi me për shembull një lokal ose një ambient ku ka qenë me i mbushur me njerëz, ka po të hi përmes dikujt tjetër me të pas për shtjetin dikon tjetër, për mu në kone zorë, se kam fillu njerës me më qikun një ndryshme, po gradualisht për konët kom arrit mi bind njerës që mi duhet ata që kanë të leoshe me i këshume një sy pak më të mirë. Unë për vete kom arrit ato. Kom arrit me hy njetën e njerësve si kur njerë pas një problem. E edhe gjej për kraj për në zdo formë. E tash më ka bu një soj, si do mos vendin ku jetojnë dhe qanë, e kom dirë në hapënë, do me honë jëmë shumë i pa më varën me njerë, se ku do që afrona, ku do që e leove të urë, ose diska tjetër, me njëherë di kush afrohet. Pa dyshim, përkrahje të madhe i dha edhe familja. Në mesin e tyre edhe bashkëshortja, e cila krahas gjendjes së tij i ka qëndruar gjithmonë afër. Po, me bashkëshortja një më konë prej gjimnazit Deçan, një më konë bashkë me to, po të leoshe nuk konë posë asë njërë me to, edhe ajo e ka kuptu normal që konë fështirë dhe për to që në momenti kur je njëri, ti menon që ti vetë të thellë në fosën e pubertetit njëri ju, menon që është me bu një jetë pak më të mirë, dhe në moshën 25-6 vjetë, se je në të fosën fillestore tjetës, po normale ka kuptua jo shumë mirë, nuk u posë asë njëherë probleme ta. Fatë mishësht, ka qenë edhe familja asoj, ka qenë përkrojë të temen, asa ta se kanë marë me të keshë, kështu. Tani, 30 vjeçari është babaj dy fëmijëve, të cilët gjithmoni kërkojnë video të vjetra të ti duke ecur. Qa gjoshi një jenë? Vajza jo shumë është ti maj byllun, edhe nuk është që me vorë rëthmije shumë. Djali po, djali tash më prejdi mu 4 vjetë, a e vetë që ka fillo me bo pytje, vazhdimisht mu dhe babës edhe familjes, ka dëshimi pa videot ku kom e jetë maheret edhe i thot babës pëse i kanë dodhë kjo. Edhe po vjene po më bo pytje vazhdimisht, edhe po më thot babë ndasëm kër une e kom ndasëmën, ti pëthot ki me artu ecë, edhe ki me këtyjë ndosëm teme. Unë e paka shumë, kom njësë për një kesë,
e për pyetjet që më i bën djali mirë, po po më dhona me ja lecu pak. Pavarësisht gjendjes së tij, Januza i ndihmon shumë familje në nevojë me karroca dhe pa kohë ushqimore. Ju ndihmoj shumë, edhe kom pas përkraje se une e kom kriju një fondacion në emën temin, pa të vendos me ju ndihmu njerëzve në karroca edhe pa kanë shumë familje në nevojë. Mirë po, ndodhi rasti i pandemisë, edhe kam qenë një ndërvullnetar kryesor në Kosovë për pandemikët që kom ndihmu shumë familje nevojë edhe me gjona higjienike edhe me pak ushqimore, kom qenë aktiv non-stop. Përveç asaj, kom dhonë edhe kolica mjaftueshëm edhe jam të dhonë hala, po fatmirësisht ka njerëz të mirë që më kanë përkrahur vazhdimisht këtë iniciativë dhe këtë rrugën që kom nisë deri sot. Unë e fillim kur kom nisë me ndihmu njerëz, kom nisë për me ndihmu shumë pak. Po ajo ka ndohë pak ma shumë e kështu. Por tani ai ka nevojë që të tjerët ta ndihmojnë të gjejë shërim jashtë vendit. Sfumi më kanë premtu mjekë në Turki, një lloj qelizë staminale, janë 4 ose 5 prej tyne, po dytë parë janë komimi provu nëse bëhet. Edhe ato ka gjasë, qelizën staminale ka gjasë që e këthejnë gjendën normale. Punëve se kom fillu me mbledhë parë për këtë trajtim, se është pak a shumë i kushtushëm. Unë me ato pjesën familjare normal që mundohë me bo maksimumin, po jemi të mundu me mbledhë disë për tje, se nuk pëdim prafërsisht të bojë të fimi atje. Qmimin që ata më kanë thonë fillestar, 21.500 euro është shfimi fillestar për dytë porat. Në rast që dy injeksionet e porat, qeliza, staminale, kanë efekt, jepin rezultat. Së unë të regoha më jetë që ka gjatë shumë të madhe që mund më ndohë, edhe nëse dytë porat jepin efektin që ata e në të pritë, mu më duhet me marë edhe tre tjera, edhe ato duhet me shku dhe në 65 euro. Ndryshe, Januza e pritet të trajtohet në Stamboll të Turqisë.